صد زده نمه پاس لیت هلی او قبل چوش بیا ایو پرمه هدش کنم هد نه پا دو یه Po shkojmë e adhon qelësat e shtëpisë re familjes Halit Fazliut. Para kësaj radhe, kur ishim e vizitum, e gjetëm në situati, jo të mirë, në këtë situatë. Qa shtë edhe në shkotë në shkotë në zotë atë plasë, ka thonë gjallë, shpia ju të shumë e keqë. Sot qelësat ndorë. Edhe pse po ja jepim qelësat, me të vërtet edhe sot me lot në sy. Por lot gëzimi, pa mirë, zoti është problem, shkojmë i ndjekim pamë. Ato mësafirë e burë, sot pa kesh diçka. A? A je që shi e si? Që shini? A je mirë? Hi, kejtu kesh sëllë. Që shi? A jeni mirë? Shakini që përkesh një sën? A? A ju ka pëlqy shpia ju? Pre me? Hajde shkullë, hajde. Hajde bismillah. Se na keni bo para kësaj uve me vajt ashtu kesh. Halit, prahajt kof shpia. Motër prahaj o kof, e gëzofshi, inshallah, mastashit Allahi, ju jep tonat mirat. Sot zdëne me pas lët, Halit. Sot është ditë gëzimi. Unë në emër temë, në emër qëqatës, në emër këtë atyne që kanë dhonë ndime, për ju japë qelësat, e gëzofshi, shpinë e rejë, kush ka me qelderë? Hajde, bismillah. Bën bismillah. Pritë në koridorë, që aty, hajde. Allah, mashallah. Super. Që kjo salon në kuzhin. E këshyru më dhoma tjera. Hadhe. Gjumit. Adhe një dhoma tjetër. Këtë është me fjetë? Eltoni, këtë me fjetë? Nëllë poshtë? Nëllë? E ti? Poshtë? Okej, mashallah. Tani ma në shtëpi të rej, me pamje kërejt në dryshe. Halet? Fojnë, fojnë. Qështë të dokë shpia? Po mirë, është pa mirë shpia i. Pej zotit mas fort, pej dënotorve, zotit është përbet qëtë. Zotë i shpërbjetë dhe ty, edhe pëndohë që kam përnu këtoj, zotë i shpërbjetë dhe që. A ta ka morë me një që kime bo shpi në herë? Pa, edhe një herë jo, s'kam me në mu që marë e shpi. Se si konrën shpi në herë. Bashurë si Halitin. Zotë i ati kërë shumë përë, lëpë nga për talë, që t'ka përru, mas pojtë e na. Zotë i shpërbjetë ty. Edhe në të krejtë, kosh ka bom, kosh ka bom, kosh neve. Zotë ishë përgjët me të mira, tamë, edhe pëndurë. A i e knaqën me shpinë që e ka? Po shumë, zotë ishë përgjët. Mendojmë që kemi pas ma letë tash. Shumë e letë kemi pas tash, se po këmë reduar tash o një këtë letër. Më rëshë. Elton, atë pëllë që e shpia? Pa,
Qa kështë pas me thonë dy fjallë së delten? Unë falë në drejë, në halë kastro këte, në dhe të tjetën të natër, e në të në tërë që kam përnu. Ta hunë kësha zemën. Elten, sët në këna kajtë, a ditë kër i në ardhë që e këna pa keqë. Sët në zbën me kajtë, sët bën me kishë. Sët du të me kishë edhe mu gëzu se e keni shpijen e re. Medina, a të pëlqej shpijen? A ke zgjellë ke vetën të tja, hala? Po. Punimet, shtëpia që i bën në këtë formë, me këtë bukuri, me këtë estetik, është Neno Dekor, firma që ne e kemë kontraktuar për me ndërtu shtëpijat të cilët ne i bojmë për nevojtarët. Shtëpia ku jemi tani ka kushtu 18.500 euro afërsisht me këtë mobilimin e saj. Listat e donatorve i gjeni të publikuara me anë të fotografive në faqen e shoqatës tonë. Nuk ngele gjon tjetër, është ka me thonë, vetë se me lutë Zotin, gjithë ju që u botë se bepë, që haliti me familje të gëzën sot shtëpinë e re, u gëzofshi me familjet e juja. Unë Halil Kastrati, stafi i jetimat të Ballkanit, me Bledin nga të mejë, lusim Allahun të është problem me gjithat të mirat. Ramazan, thuj se çdo ditë ka një video. Shumë shpejt shihemi, zoti është shpërbleftë.